Tani gjykata shqiptare rrjetin e trafikut në Austri, Britani, Spanjë. Jo, shumë shërbime janë shumë gjykata shqiptare prokuria e ndjerit të Shqipërisë. Vetëm Shqipëri se ka bërë dot këy. Se s'bën dot gjë vetëm. Qofse që ka koka e mafias në Shqipëri. Dhe të rrjetët Greqi, Serbi, Kuash, Belgjik, në 2006, atëherë janë gjithë institucionet të vendas pa faqe më parë që zbulojnë dhe bëjnë ato. Nga përfundimi i hetimeve si në Greqi dhe në Shqipëri për Balile. Sa përfundoar hetimet në fakt se kjo është këtu. Po hetimet kanë marrë tek ne po, pritet të vemi javën tjetër te gjyqtari paraprak. Pra tani është gjykimi, hetimi kanë marrë. Po në kuadrin e hetimit që autoritetet greke bënin për një organizatë kriminale në Greqi, me bazën e informacioneve fillestare të Italisë dhe të Bullgarisë dhe pastaj u përfshi edhe DEA në mes. Vund disa persona në përgjim. Midis tyre ishte edhe një shtetas grek që është Alefandis. Po. Në kuadrin e përgjimit këtij personi, autoritetet greke policore vjen dieni që drejt Zakynthos po vjen një skaf me kanabis. Ka me dy shqiptarë. Zbardhën bisedat e këtij, shohin që ishte shumë i shqetësuar sepse nuk po mrinën kohë. Ndërkohë, ky person, përveç se fliste me skafistin, po? Petro Dalanaj, u arrestua pastaj në Zakynthos. Flisë edhe me një person tjetër, me një numër. 00030 dhe mbaronte me 372. Nuk e dinin kush ishte ky. Shërbimi policor në proces verbalet që e paraqiti gjykatës, edhe ka ardhur këtu tek ne, thotë që personi që fliste, pra me telefon grek, fliste rrjedhshëm greqisht. Tu. Shikojnë, e hynë gjitha tabulateve më parë dhe konstatojnë që 3 muaj më përpara ishte shqiptar, fliste me numër grek dhe fliste rrjedhshëm greqisht. Jo, se dinë se ishte ishte. Vetëm ishte numri grek dhe që fliste me Alefandin. Po. Dhe kishte greqishte native, pra të greqishte... Shumë, si pas raportit policor, ishte një greqishte e rrjedhshme. Po. Edhe Balili në del gjithdi i greqisht. Po. Kjo është histori tjetër. A i thot që zdias një gjithuar? Tani, 2 muaj më parë, zbulohen 2 SMS. Alefandit, me këtë numërin që mbaron me 372. Numëri 372 i thot, i pretenduar jesh i Balilit, i thot Alefandit, të lutem vëlla, thot, më nis numrin e pasaportës, sipas përgjime që kanë ardhur këtu. Ndërkohë na rezulton që numri i pasaportës e ka nisur 372-shi, që pretendohet që është BF-26-13-552. Që është i Balilit. Po. Duke marr për bazë këtë fakt që nga numri grek 00. Kjo është mbrojtja juaj apo? Si? Jo, kjo është kërkesa që ka bërë Kjo është ka bërë një analizë që është marrë nga dosja që ka shkuar në gjykatë. Po? Pra, bazuar tek fakti që nga numri 00 i 372 grek, po? Ka dalë ky numër BF-26-552 duke i vajtur personit grek dhe ky numër bie do me i takon pasaportës Balilit, atëherë thonë që ky numër grek është i Balilit. Por normal, sepse do niste i pasaport tjetër, po mos ishte Balilit. Këtu ka një problem. Problemi kush është? Nga njëra anë, Balili i thot Alefandit më dërgoj numër e pasaportës, nga anë tjetër, në rezulton që Balili pas ka dërguar numër e pasaportës. Por, ka dhe një biset. Kjo është biseta 161, 162, kjo është shumë interesant e 163-shin. Në basi ka marrë numërën e pasaportës, Balili.